Pa lexim, rinia pa lexim. Çka t'i qesish po e pa, po e pranon. Po vjen para vorrit, qëty po vjen para vorrit, edhe po e qet po e çel fletoren, po ja ve asaj xhamës qështu. Çka je tu e bo këtu? Fotokopje thash je tu e bo, ha? Vallahi qështu po bon te, te xhami, që? Shiko çka po bon, a në shkollë po shkon. Nuk din ta kuptoj çka është argument dhe çka nuk është argument, çka ban dhe s'ban. Çka po e bësh këtu? Me marrë not kaluse pe e bekon te i dekuni. I dekni pe ja bekon. Ani shko pra masi te i dekni pe e bekojsh, shko bekoje Te baba jot bre që ta don të mirën, baba të don të mirën, shko bekoje te nëna jote, te prindërit e tu, te vorri tyne shko ban qitja faqet. E jo këtu që kërkush s'e din, këto kanë përpiluar këto këtu, kërkush s'e din kush është, s'o vorr hiç, ajo rrenë, gënjeshtër është. Na sa të dalim pi këtu që kem dikund, këtë që e ka ndrru ftyrën, këtë që e ka bo, këto e bajnë tarikatxhitë, me mledh pare, po s'pju qesin pare, shyqyr Zotit. Ka hup biznesi. E kanë thye xhamin qyshe me shti paret, po s'ka pare. S'po mashtrohet kallaj ky, ky popull inshallah. E këtu ju jeni, ju në pyetje jeni, ju jeni në pyetje. E na çka bëjmë para juve? Na ta spjegojmë që tonë çka o hak. E hak për mos me humb rrugën përveç Kur'anit, edhe sunnetit Resulullahit, edhe sunnetit fjalës apo praktikimit Resulullahit në këtë din, nuk ka burime tjetër dinit islam. Tyrbe, vorra, teqe, pallavra, ajo të këtë janë pallavra. Ju pytne, pytne popullin, a ka pas në kohë të Resulullahit tyrbe dhe teqe? E në kohë të sahabeve? Këto janë bo për me e përça popullin, për me e coptue popullin. Mirëpo populli jonë, ai nuk do marrë këtu. Shejtoni e ka bo për veti edhe u kry babë. Elhamdulillah që i kemi këto xhamia, thoni elhamdulillah. Vallahi edhe po ju tham, me plot gojën, nuk po thom për veti, po për kolegët e mi, elhamdulillah që i kini hoxhallarët e shkolluar. Anitët, nuk po thom për veti, unë i pa shkollë jam. Ama ju shyqyr që i kini hoxhallarët sot shkolluar. Sot Prizreni ka mbi 50 hoxhallarë krejt të diplomuar në botën arabe. E në mesin e tyne ma i vjetri jam edhe une. E sot me rana në gracka, hu hu hu, Sot, në kohën e diturisë, me shkue e me pre kingjin, qingjin, me pre qingjin në emën të Sveti Gjorgjës, Allah haram e ki.